Fudak e këthesa, aty si që konë qita të me 70 në rëmë fudak e këthesa, se unë nejtë makina. Dhe polisi qiti pistoletën gjujti. Pasi një gjuhë më go, dhe që si ku hynë me na, kom në lu makina, kanë lu makina vetë, nuk jemi sigur sepse u qavë dhe këtu. Shoferi Ylli Bodinaku është një nga mjeshtrat më të njohur të automjeteve në Shqipëri, jo vetëm për shkak të profesionit, por edhe sepse më 2 korik 1990 u bë hero i ditës. Ishi burgosur i politik, atëherë 37 vjeçar, rrëzoi me kamion murin rrethues të ambasadës gjermane duke u futur në oborin e saj me familjen dhe fëmijët e mitur, si dhe 40 persona të tjerë përsipër. Ylli sfidoi të gjithë rrethimet e policisë dhe të sigurimit të shtetit duke i krijuar mundësinë një morie shqiptarësh të kërkonin azil politik nga vendi më i izoluar i Evropës pas 40 vjet diktaturë të pashembull komuniste. Aty kjo ambasadë gjemon, mas ajo ishte një mrekulli, një pritje të jashtëzakonshme. Ato janë heroj, heroj të vërtet, për Shqipërinë, për demokracinë janë ato, ambasadë gjemone, që të managjoj 3200 vetë, pa banjo, si blokun banjo to, pa ujë, pa kurgjo, nuk e janë të fortë, me i stafajt të vogër sa kishin. Edhe bukën shushin pleshin kavaj, si shtojshin, si nuk ipshin këtu në Tiranë. Durës ka vaj rrugëve me fjallë këtë gjeshën bukë. Pas 10 ditësh, afro 5200 shqiptarë që hynë ambasadat e vendeve perëndimore u lejuan nga qeveria komuniste të dilin nga vendi dhe të shkonin ato shtete. Studiuesi Ledion Kristafi thot se 2 koriku 1990 është një nga datat më të rëndësishme të Shqipërisë e cila ndryshoi dukshëm historinë e shtetit shqiptar për 3 dekadat e fundit. Është momenti kur diktatura komuniste gjysmë shekullore praktikisht de facto mori fund. Ishte momenti kur diktatura humbi legjitimitetin e saj, sepse në një farë mënyrë momenti kur populli si thuash filloi të talinte anije që ishte duke mbytur, në atë moment diktatura e humbi legjitimitetin dhe ishte praktikisht e goditja përfundimtare në cilin ai regjim mori. Studiosi Kristafi thotë se sot 30 vjet pas asaj përpjekjet shqiptarëve për të hyrë në ambasada dhe për të ikur nga ai regjim shtypës e mizor, është ironik fakti se shqiptarët përpiqen të bëjnë të njëjtën gjë, të kërkojnë në çdo lloj mënyre për të ikur nga Shqipëria. Për mendimin tim e shoh këtë një farë mënyrë si një dështim, do thosha, të gjithë klasës politike 30 vjet të fundit, sepse në momentin që shqiptarët përpiqen të bëjnë të njëjtën gjë se para 30 vjetë më parë, tregon që gjithë klasa politike që ka drejtuar Shqipërinë në këto vite ka dështuar të krijoj një institucione më të mira, të krijoj një ambient më të mirë, një ekonomi më të mirë, kushte më të mira, që shqiptarët mos bëjnë të njëjtën gjë si 30 vite më parë. Pas disa vite punë në Gjermani ku bë mjeshtër i makinave Benz, Ylli Bodinaku u kthye përsëri në Adve dhe hapi një servis automjetesh ku riparon kryesisht makina gjermane. Por ai thotë se u zhgënjë shpejt. Zyrtarët e detyruan të dëmshpërblente kamionin e shkatruar në muret e ambasadës gjermane, por zhgënjimi më i madh erdhi kur shite se si demokracia nuk po zhvilloi si e donin njerëzit dhe si e pa ai në perëndim. Asnjë s'ka menuar për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Dërsa moto ime ka qenë që Gjermani të bënë Gjermani, Shqipërinë të bënë Shqiptarët, këto për i përzenë Shqiptarët. Më dhimset kë vend aq i bukur, aq i mirë, dhe të manajohet në këtë formë, nuk e di, po. Vje keqë për brezneri që, mirë ne që s'kishim pas, ne vetëm filma shifëm, ose lecojsh me i libër të verdhë. Po këtu janë të pa gjithë gjonë të dalë jashtë dhe vinë në shohën prapë të i regjime. Studiosit mendojnë se regjimi komunist ishte më mizori dhe më shkatrimtari nga gjithë regjimet e Evropës lindore, por edhe sot kushtet ekonomike vazhdojnë të jenë të rënda dhe ky është një tjetër dështim i forcave politike sipas tyre, sepse Shqipëria nuk eci në të njëjtin hap me vendet e Evropës lindore, të cilat u zhvilluan shumë më shumë se Shqipëria, e cila ende diskutohet nëse e mbylli apo jo tranzicionin politik. Shohim sot Polonia, Çekia, Slovakia, Hungaria dhe të tjera janë vende që kanë pasu një zhvillim shumë të madhë se Shqipëria, janë pjesë e BE-s, janë duke u afruar me nivelin pak në pjesën ekonomike, me nivelin e bashkimit Europian, nuk e që Shqipëria u shofim pas 30 vjetësh tranzicioni, pas 30 vjetësh pas saj datë e dy korikut, është ende, si pas të dhëna vëzutare, 30% të ardha mesatare të bashkimit Europian, është vëndi praktikisht më i varfër në Europë. Hapja ambasadave perëndimore atë korrik të 90-s për shqiptarët e varfër dhe të shtypur nga regjimi stalinist i Enverozës dhe pasuesve të tij pas vdekjes ishte shenja e parë se pas pak muajsh po vinte lëvizja antikomuniste e studentëve në dhjetor dhe bashkë me revoltën e tyre erdhi dhe pluralizmi politik, ndërsa sfida për ta bërë Shqipërinë një vend demokratik mbetet e njëjta edhe sot pas 30 vjetësh. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.